Radhës, Esselamu alejkum, hoxhë i nderuar, desha t'ju pyes se sa janë të vërteta argumentet që flasin për leximin e surës Kehf në ditën e xhuma, Allahu ju shpërbleftë. Alejkum selam rahmetullahi wa barakatuh. Nuk ka transmetim të sakt për me lexue surën Kehf në veçanti ditën e xhuma. Nuk ka transmetim të sakt prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se është sunet me lexue surën Kehf në ditën e xhuma. Nëse lexon dikush surën Kehf ditën e xhuma, ka shpërblim, ka shpërblim. Për shkak të argumenteve të përgjithshme. Në argumentet e përgjithshme pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kush e lexon një shkronjë prej Kur'anit i ka 10 sevape. Edhe sa shkronja i ka surja Kehf, herë 10 i ka shpërblim kushdo që e lexon. Por me përcaktue veç në ditën e xhuma nuk duhet. Nuk duhet për shkak se nuk ka thonë kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Të themi surja Kehf nuk është e, sunet me lexue në ditën e xhuma. A bon me lexue? Bon, por me përcaktue si ibadet të veçantë nuk duhet, për shkak se nuk është i përcaktuar prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Masanena, surja Kehf, edhe suret të tjera, është mirë me ditë kuptimin e tyrve e me qitë në praktikë. Se me lexue për ditë surën Kehf, që njerëzit për me mbrojt imanin e tyrve kanë shku nëpër shpella, e ky për me prish imanin e vet shkon kamaz, ti lexon surën Kehf për 100 herë në ditë, 40 herë, sa të dush ditën e xhumas, s'bën punë, nëse nuk është në përputhje me praktikën e asaj që vepron. Po shkurtimisht themi se nuk ka argumente të sakta prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që duhet me lexu surën Kehf ditën e xhumas, Allahu a'lam.